Moti i kesh në vendin Fshinjitali ka shkaktuar vonesa në mboritin e trageteve që operojnë në linjën bari durës. Kështu dy tragete që ishim parashikuar të mborinin në rethorës 7.30 minuta të mëngjesit të sotëm, janë ankoruar me rreth 90 minuta vones. Burime nga kapiteneria dursit bëjnë të ditur se shkak për vonesën e trageteve është bërë valzimi lartë në detë, sidomos në ujrat e vendit Fshinjitali. Të njëjtë atë burim e saktësojnë se në ujëra tona valzimi ka arritur forcën 2 dheri në 3 balë, ndërsa në detë të hapur 5 dheri në 6 balë. Kapiteneria e portit më të madhë në vend ka uzuar peshka që të mos dali në detë të hapur dheri në një, një njëftim të dytë. Era me drejtim kërësish nga juglindja në mezdi do të ketë forcë maksimale dheri në 27 km në orë, dërsa temperaturat e aerit në mezdit arritën dheri në 18 gradë Celsius. Nërko procesi përpunimit të malrave dhe kontenjerve në portin e durësit ka vijuar normalisht, Pasi në ndryshim nga mbromi e së martës, gjatë paradites dhe mezditës o të mërkurës, nuk janë registruar reshje shiu. Si pas shërbimit meteorologjik, moti pa i shëndrueshëm me vranësira dhe reshje lokale, do të, të karakterizoj situatën sinoptike në të gjithë vendin, ndërko që nuk do të ketë luhatje të ndjeshme në temperaturat e ajrit.